qytet i Malit të Zi ka arsye që të krenohet. Përveç bregdetit të tij me pamje të mahnitshme e tërheqëse dhe pasurive të mëdha kulturore e historike, ka dhe shumë të mira të tjera për të cilat mund të admirohet nga të tjerët. Por në këtë rast, kemi talentet e rinj që vijnë nga ky qytet dhe që janë pjesë pandashme e botës së artit e të filmit. Që për të arritur shumë në jetet e tyre, shpesh vizitojnë vende të ndryshme, madje edhe për të studiuar. Ta të rinë, më së shumë t'i përcaktohen për të studiuar në Kosovë e në Shqipëri, ndonëse për afrimi dhe arti i bashkon jo më kot. Disa prej këtyre të rinjve tregojnë se përse pikrisht e përzjodhen Prishtinën për të studiuar. Edina Mustafa është në vitin e dytë në Fakultetin e Arteve në Prishtinë, në Departamentin për Regji Teatri. Aty e ka shtyr që të vi dhe të studioj këtu vizita e parë që ja ka bërë këtij qyteti, pasi i kalon mbresa të shumta. Qysh e vogël e kom vizitu Prishtinën dhe mund me thane e që kam ka tërhek, është mikpritja e shqiptarëve të Kosovës, edhe për atë arsye dhe kom vendos më ardhe mi kalu këto 4-5 vite studime në Prishtinë. Prishtina dalon shumë prej vendit tonë Ulqinit. Ajo që ka dalon është se në Prishtinë çdo ditë ka diçka të re, çdo ditë ballafaqohesh me diçka të re. Ulqini një vend bregdetar, njihet domethënë si vend turistik. Tri muajt e verës janë perfekte në Ulqin, mirë po këtë muaj tjera i kalojmë këto. Ajo e përzgjodhi Prishtinën për të studiuar edhe për një arsye tjetër, për ta sprovuar veten e saj në Kosovë dhe në film e teatr. Që fëmiri, dhe më thonë, ajo që kam ka tërhek është me sprovu veten në aktrim, me sprovu veten në film, me sprovu veten në teatr, mirë po teatrit jep mundësi me çliru emocionet atë të mbrendshme. Faktikisht, mundesh më balafaqu me gjitha, balafaqohesh me aktor, balafaqohesh me një ekip të madh, edhe t'jep mundësi me sfidu veten dhe me nxjerr atë çka ki për mbrenda, ajo çka ndoshta të përditshme nuk na lejohet më bë ose bashkë në teatr ke mundësi me më shliru. Bashkim Alaj është një aktor i ri nga Ulqini, mirë po i njohën me shfaqje teatrale në kuadrë të projekteve të teatrit Oda. A i tha se është i lumtur që merret me aktivitetet të ndryshme dhe që njëkohësisht studion në Prishtinë. Aktori shprehet se ka arritur të fitoj shumë njohuri e ta përvecoj profesionin e ti si aktor. Sam drejtë në aktrimin e kam pas qef që shi vogël, gjithë njëm ka tërhek pa pelqy. Me gjithat kam menu se gjithmonë ka qenë një ondre pa realizushme e jemja. Me gjithat, kur kriju pasaj një teatr amater në Ulqin, sepse dje që Ulqini nuk ka trup teatror edhe nuk ka rall janë që vinë shfaqet në Ulqin. Dhe kështu që e kriju amne me ato ma djenin sa kishim, ma ato forsa tona sa kishim, u bom një grup dhe kriju am një teatr amater të Ulqinit edhe kështu që pri ato atyre momenteve, se di, skena kishte një magji që më pushtoja dhe vendosa me marë aktrimin. Mirë po, fillimisht kam vendos me marë në Tiran, në Shqipëri, jo në Kosovë. Po, vlau, ishte aji cili më shtyri për të artu në Kosovë për studiu, edhe cili t'i falenderojmë shumë, sepse me të vërtet për Kosovës kom marë shumë. Kom marë shumë cilat mund t'i ofroj Ulqinit edhe në aspektin kulturor. Kështu që për mendimin tëmë, ideja ma mija dhe shka muj me i thonë gjdo studenti cili është, gjdo gjimnazisti që është të arës, që ka me shkune për studime, i propozoj që të vi në Kosovë. Sëpse, je larkë familjes, pjekësh si njetë, si në profesion, janë shumë aspektet cilat në Kosovë, për mendimin tëmë kanë bo më pjekë si njeri mas pare, por edhe si aktor në profesion. Alaj, edhe pse jeton në Kosovë, ai shpreh gatishmërinë për t'i kontribuar Ulqinit. Siç thekson ai, njerëzit atje kanë ëndër të shohin shfaqje. Absolutisht, mënyra më e mirë vetëm është me kontribuar vendit tanë dhe kështu që mendoj që duhet. Duhet patjetër të ndihmojmë në aspektin kulturor, sepse njerëzia janë të etur atje për të parë shfaqje profesionale, janë të etur. Ka njerëz që në Ulqin për shkakun ndalojnë rrugën, më thonë atë, ko kur do na bjesh ndonjë, kur do bësh një shfaqje në Ulqin ose diçka të tillë, se dyrt teatrit janë mshelur atje, kështu që nuk e di, është edhe faji jonë, sepse ndoshta
pak të najo që kam vrejton është që na nulqin e kena tje, po jo nuk ka kur gjo nulqin edhe hajtë se porrim edhe kërkush nuk mërë diçka, një iniciativ. Me gjitha do tentoj ta marrë një iniciativ me një aktor të ulqinit, cili tash është në moshmi, po do tentojmë ta marrëm, ta bëjmë një shfaqje spari për fëmijë, sepse mendoj se që aty duhet fillohet ndryshimi i mentalitetit për artin që është kriju në qenë. Edhe tash do shojmë që a do ndodhemi. Edhe Jetmira Hoxha që merret me skenografi e kostumografi, ka vendosur të studioj në Prishtinë. Si pasaj, njerëzit këtu janë shumë të shoqërueshëm. Ishte opcion Prishtina dhe Tirana, saktësisht, dhe ishan mes dyjave, por të jam e sinqert, vendimi ishte për Prishtinën, nga se jam di unë me e afërt me popullin këto, dhe përfundova duke vendosur në Prishtinë. Me mikpritja që bëjnë Kosova, në ashtë edhe për atë edhe vendosa të vinë në Kosovë. Ajo po ashtu nuk resh për t'i kontribuar qytetit të saj, Ulqinit. Si krejt studentat që vim nga Ulqini, mundohemi të japim kontributin sa më shumë që mundemi qytetit tonë. Normal që do mundohem dhe atje të angazhohem. Me gjitha të artistë të rinë gjatë verës i pret Ulqini për t'u relaksuar, e që pas pushimeve të tyre, sërish i pret Prishtina.